E kur jemi tek yjet, e kemi yllin e estradës Donjeta Bobin me neve. Mirëmëngjesi! E di ku je bre, e di? O, atë ku je ti, a? Unë e bre të thonë, bre, shka ka bo shumë e kine e manë me Donjetën. Donjet, që sa pyetja numër 1 për ty fill, që sa se ki lexuar horoskopin? Shumë, shumë mati, apo ma lexon një ditë tash. A ki harru shka jam? A jo? Kom harru, kom harru, kom harru. Kujto pak. E di? Ujor më doket. Shigjetari ti je, shigjetari. Eh. Ah. Muj me ta thonë qëta. Shka kjo ditorja, vora, mujora? Disa fjalë nga partneri mund t'ju lëndojnë emocionalisht dhe do ndjeni të mërzitur. Nëse don merre, nëse don le, beqarët dhe beqaret do të jenë ende gati për një lidhje serioze. Nuk do të jenë ende gati. Nuk do t'jem. Nuk do të jenë ende Nuk jam gati. Financat. O, bone ti, a? Hajde. Do të përmirësohen gradualisht, fal kujdesit dhe shpenzimeve. Lëvrit e venin. Prej të zot që të dorën në zemër, prej të zot, prej të zot me të mira tuja. Donjet, qysh e kemi kine, qysh je ti mas pari? Unë jam shumë mirë, Qysh ki kalu, shka ki bo? shumë shumë mirë. A ka Keq pas në kënej. ngjarje të bukur të reja, ka ndodhur në san, a na ka shajt kush, a na ka lavdu kush, a? Ja, me na shajt, nuk na shajnë, me na Ja, lavdu nër përse sy jo, që na kanë nër lavdu. sy jo. Nër sy jo, e Ja. për mas shpinës Për nuk mas i nijim shpinës ato. edhe mretnin e shajnë për mas shpinës. S'ka dert, nuk i nijim. Ë, çka ka ndodhur me kinemon? Nuk um pa film që një kohë got S'ki unë pa mat, personalisht, ja. më ka marrë, jo, më ka marrë rruja. Për çfarë filmi ki nevojë që tash? Tash kam nevojë për një romancë, për një dramë kam nevojë. Si s'është rendi, ja? U konj. U kon. A për shembull. Po, prapin ato është faq. Ej, Mund është marrë mi po. Ej, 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 ej. Mirë, e, qysh ka kalu kjo javë dhe java që ka, kena lënë mëra pa në kinema? Perfekt, perfekt, si çdo javë tjetër, kinemaja Ka pas on premiera? top, ka pas premiera të reja, filma të ndryshëm për krejt audiencën e madhe. A ka pas filma për pjesëmarrës? fëmijë, ka pas filma për të rritur, ka pas pjesëmarrës, normal që ka pas. E kemi pas Super Mario, nuk po di a kemi fol në emision a jo. Super Mario. Super Mario për fëmijë, u E kemi kon, pas fol, okay, u po. kon perfekt. Ka pas domethënë interesim shumë shumë të madh. Edhe u kon një giveaway, e s'di shka kanë fitu njerëz, kanë marrë tum tum me bukë mru me krejt, a? Po, krejt. E qatë që ka pas interesim madh, prap vazhdon edhe këtë javë më shfaq kë super film. I kemi pas dy premiera javët e kaluar që kanë shku. Kemi pas filmin Michael, Michael Jacksonit. E kemi pas ai filmin ish The Devil kushërini, Wears e kish diçka. Prada dyshin. A, unë Që, isha... e di për sa kesh të thonë, mund është marrë mi pa qëta, se prap jemi të rish faq, edhe për këtë film ka pas shumë interesim të madh, ka prap. Komplet New Yorki, komplet është me billboarda, me Po, a ki po, a kemi postu edhe na. Komplet. Që kanë bo me Me drona, leda, me po, drona, me këtë që do më thonë këtë i kom pa që Figurën e po. Michael Jacksonit. E, shpirti i Portretin. adhurusit. Po. E, këtë javë, këtë Gjalla javë. ky, më sa si. Gjalla. Po, po. Mirë, atë fale ju ka bo. Po, faleminderit. E këtë shumë. javë tash, dalim Këtë te kjo javë. E kemi një film fantazi, e kemi filmin The Mandalorian and Grogu. Një film shumë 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 i mirë. Mandalorian dhe Grogu nisën në një mision të ri në Galaktik. Ata luftojnë kundër mbetjeve të perandorisë. New Republic i dërgon për një detyrë të rrezikshme. Grogu vazhdon të zhvillojë fuqitë Jedi, ndërsa mëson edhe mënyrën Mandaloriane të luftimit. Filmi fokusohet në lidhjen babë e bir mes Mandalorianit dhe Grogu, me aksion, humor dhe shumë shumë emocione të ndryshme. Një super film. Ej, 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 kë po do ka, kë film nuk po do ka me na ikë kurrqysh. Jo, nuk duhet me ik. Absolut. Ju ftoj marrë mi pa krejtve, e kur është kjo premier? Është sonte, 22 maj, në ora 18, pra është kjo premiera e këtij filmit, por vazhdon prap të shtunën nesër 23 në ora 16 edhe duke përmbyllur javën të dielën prap në ora 16. E pas kem edhe Drilonin nga forre që na kallxoj 11 korrik po thotë unë jam nga forre. 11 korrik, po, qysh jo, gjithë, gjithë, gjithë. Pas kem Emër shumë nga Drilon. forre. A ta qesim kalendarin? E shikojmë edhe kalendarin javor, 22 deri 24 maj. Pra sonte e premte, si që tregova në ora 18 premiera e këtij filmit, The Mandalorian and Grogu. Pastaj orari i fundit për sot në ora 20:30, filmi The Devil Wears Prada 2. Vazhdojmë të shtunën 23 maj në ora 13. Premiera e javës së kaluar për fëmijë filmi Sneaks në ora 13, në ora 16 premiera e kësaj jave The Mandalorian and Grogu, në ora 18 The Devil Wears Prada, dyshi, në ora 20:30 Michael, ju që s'e keni pa ju ftoj më ardhë mi pa gjithqysh, në pastaj vazhdojmë të dielën 24 maj në ora 13 dhe Super Mario Galaxy Movie, pra edhe një herë është këtë javë në rishfaqje, në ora 16 premiera e kësaj jave, në ora 18 Michael, edhe përmbyllim javën me The Devil Wears Prada 2 në ora 20:30 të dielën. Shumë filma nuk bën mu anku edi, Jo, jo, filma të jo, jo, ndryshme me mu zhanre anku të hiq, ndryshme. Mu anku kërqysh. Krejt sa jo met është veç më ardhe dhe mi shiku filmin edhe mi shiju në kino Hyrie Hana. A kemi naj dhurata, a kemi naj Okej, naj japim bileta? një 10 sekondsh, Oh! kushdo që telefonon në numrin Plus 3, 8, 3, 4, 8 800 141. A thash mirë? Po, unë të mënu me hup kode me 10 sekonda të mënu. Plus 3, 8, 3 Kushdo që telefonon, mrena 10 sekondave i fiton 2 bileta falas, duke përzgjedhur vetë filmin që don mi shiku në kino Hyrie Hana. Atëherë ne po fillojmë me numru, ju e dini a doni mi Mas fitu. pari Valon Balën, në përshëndesim që thot mirë mëngjesi, jeni të mirë. Ju përshëndes nga Franca. Faleminderit France. Vra. Bashta më fol. Të shën, a pianist më ngjea? Po. Po më dhimet për diqysh. Jo, jo, më zdimet. U bojmë, tash s'pe di sa. 10. Hajde. Non. Qysh jeti do njetë? A i mirë, shaka të reja në Keq, valla, qështu. 7. Tet, tet. Ta të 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 Tet, 6. tre, 4. pes, 1. dë. Faleminderit shumë do Faleminderit njetë. shumë, A pse Edi. njerëz nuk dojnë për njerëz gratis, Edhe nuk dojnë. numrum, i përzim, Nuk- I po përzim prap. badi java, nuk marrin vesh. Do njetë. Të uroj shëndet dhe suksese, më vjen shumë mirë që nuk jeni gjithashtu, lal jo, jo, me as këtë pak. tempo të mirë të filmave, edhe do të vi me pa këtë filmin me Okej, të Baby mirë Yoda. presim ty edhe krejt tjerëve. Shihemi të premten tjetër me premiera të reja. Shihemi do njetë Mirë premten tjetër, pafshim. pala mjellmes. Ndiqnani në rrjetet tona sociale. Ej, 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 ej. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, mirë mëngjes. Mirë mëngjes kejtve. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Muzike. Ama mirë këtu, a atje.